Falënderit shumë për fjalën, zonja zëvendëskryetare, të nderuar ministra, të nderuar kolegë deputet, qytetarë të nderuar. Është një temë mjaft e rëndësishme me të cilën sot merremi dhe debatojmë, pra është një çështje shumë vitale, tekstet shkollore për fëmijët tanë. Më lejoni të theksoj që është një hap shumë i nevojshëm, madje pak i vonuar, që së fundi qeveria ka ndërmarrë me qëllim për të ndaluar një praktik jo të mirë të abuzimit me paran publike dhe atë fatkeqësisht në tekste shkollore. Kësaj duhet të shtoj dhe mbështetjen financiare për herë të parë të familjeve për material shtes shkollor. Me gjitha të gjithë pajtojmi se neve na duhet një sistem më funksional që nuk përjashton asë një fëmijë nga tekste shkollore pa krijuar paqartësi, e duke filluar me digitalizim, përmirësim të teksteve shkollore dhe një herë për gjithmonë fëmijët tanë të çlirohen nga bara e rëndë e bartjes të teksteve shkollore me çantat e tyre me peshë 20-30 kg. Pastaj, e nderuara ministre, fëmijët nuk kanë qenë të barabartë me shpërndarjen e librave, sepse disa i kanë marrë librat e reja, disa librat e përdorura, e kuptojmë që uzimet administrative ju kanë liu komunave që të keqë përdorin këtë mundësi, sepse aty ceket qartë që të përdorin librat të jo të keqë përdorur apo jo të keqë trajtuar, apo të prate jenë të pastër ta, ndërsa në praktik fëmijët kanë marrë libra me kupertina të grisura, me fletore punët të plotësuara, me libra të grisura, dhe mendoj që kjo ka qenë një padrejtësi që duhet të përmirësohet e në të ardhmen, dhe në të njëjtën kohë shumë fëmijë kanë mbetur pa libra, edhe pse kjo duhet të i fatërohet edhe drejtorive komunale, sepse nuk kanë raportuar si duhet mungesën e librave në përshkolla. Po në njëjtën kohë, zonja ministre, besoj që jeni në dijenisë që për shkak të mungesës e librave, disa mësimdhënës në Mitrovicë kanë penalizu fëmijët të qëndrojnë me një këmbë në klasë, sepse nuk i kanë pasur librat e tyre. Dhe unë mendoj që Ministria Arsimit du të merë masa për abuzim dhe keq trajtim të fëmijëve nga këta mësimdhënës. Por ka edhe një problem shumë i madhë që vazhdon të jetë aktiv dhe me cilën po balafaqohen zënësit e Republikës Kosovës, dhe për këtë shkak, shumë dhënëse të Republikës Kosovës nuk e vijojnë mësimin shkollor. Dhe si që dini, është përpasoj që një ozim administrativ është në fuqi, e që këtë ozim administrativ e kanë vendosë sa ka qenë në pushtet PDK-ja, e që në rastin konkret, së fundmi, ka dy javë, dhe për cilën një jenin, dhe jeni, ne kemi diskutu bashkë, është një vajzë nga PEA, të cilës i është privu marja e mësimit, pra mësim nxënje, nga drejtoresha e shkollës Azreni, për arsye se ky uzim i pa drejt, e bullizus, e racist, vazhdon të jetë në fuqi. Pasta ju jeni në dijeni që rastet të tila kemi pas edhe në Gjakov, kemi pas në Drenas, kemi pas në Skenderaj, dhe rastet të tila për vit për sëritën, përshkak se ne ende vazhdojmë me mbajt në fuqi një uzim administrativ të vendosur nga ish pushteti i atëhershëm të udhëhequr nga PDK-ja. Dhe, e nderuar ministre, unë e di që dhe ju jeni e përqëndruar dhe e përcaktuar që asë një fëmije të mos i mohohet e drejta për mësim nxënje, sepse kjo përveçjerash atyre ju garantohet edhe me kushtetutën tonë. Dhe andaj, nuk ka kuptim që unë të vazhdoj të votoj ligje tjera për arsim, kure drejta bazike për shkollim të fëmijeve tanë, po të cënohet dhe fëmije tanë nuk po trajtohen në mënyrë të barabartë. Uroj dhe kërkoj që ju të reflektoni për këto raste dhe të largoni
nga zbatimi në fuqi i një udhëzimi administrativ që është edhe kundër kushtetues, po edhe antiligjor. Ju faleminderit.